ishim në Sivota. Edhe në Sivota, s'na lan parkonim doni lek. Kështu që dolëm vërda. Edhe erdhi një tip. Ati ku rrinu ai tipi me varkë atje. Edhe shoj me mbeturinë. Ne sa herë që ikim, i mbledhim mbeturinë. Ai mori e hodhi. Tiu, pam 1 2 3 mbeturinat atje. Na hodhi mbeturinat çeshit. Kështu që bëm ç'bëm, u kthyem nga rruga. Edhe me ti flasim, ti themi mua vllap, ç'ndodhi? Pse? Në këtë det ka është bukur që është hedhësh mbeturinë atje. E hodhi një tre cop, pam pam kështu ne. U hodh ndet ai tipi më. Pardje. U hodh, hopa që të kapte atë. Çdo ditë nxjerrën pak nga 2 3 4 bidon mbeturinë. Sa herë që kalojmë kështu. Ai tipi vajti i hodhi atje. Si i hodhi, pse i hodhi? Dhe marrën vesh tani, vemi ta pjosim burrin e botës. Ti thimë, mo vla. Shka ndohë? Që bërë? Pse na hedhë me turinë atë sheshit? Që të kemi bërë? E kemi bashk detin. Se ke të ndin, hedhi edhe se i ke në shpi. Do të hedhësh në shpi, e kë salon, hedhi në salon. Zaga. Atje duket flamuri grek. Da me mund të flasim greqisht këta. Unë zdoja të kthesh, a u thash, lejt e lashet, hajti mbledhe me tikin, po. Si do qof, do olemi qëtë dhe. Ja, ku jemi, erdhën ta pjosën. U gëna. Që nga varke bukur. A, ta le të qonë të sotë. Se vret mundin i zoti, nuk e kthen kokën. Të dashur miq, jemi në ndeshjen e të mirëve versus të keqve. Në me zoti hasat e kati. Në me zoti hasat e kati. Mendojmë se humbë diçka. E mori erë, që ti bëj? Se erë. Kam brënda, 3, 5, 6, i kam brënda. E mori erë. Të pash, mori. Të pash, i thot. Mare veshë, që të bëj, i thot, më rrë. Po ta kësha hedhë? Do të thosha mirë, të hedhë. Po t'ishta për të hedhë, do kësha hedhë dhe këto. Shiko sa kam i thotë. Kam 5-6. O, për në me zotë i thëto e kane, su të si alës, jeti peta kësi si vitria. I hodhe tre, thotë. Zakari. Hodhe me dori, thotë. Qënë? Mirë, thotë. Të digjove, thotë, që më shove. Mos më bëndë marë policin telefon. Paro pjën thesë. Të lutem shumë. Të po trëmëm tani. Një kapak e mori era. Është plot. Tre dërgove e mori qenë. I kemi mbledhur atjene. E mori era. Që të bëju i zi? Se bëra me pahir. Që të bëju? Ta kemi falë kësa era dhe po ikë. We forgive you this time. Don't throw anymore. Kësi e vajze botës dhe vrasta. Qënin. Na këtheu ato. Mi, na kërkoj falje. Mirë dolë, më shpëtuam dhe kësa e radhe.